Kandidatja demokrate për presidente në Shtetet e Bashkuara Kamala Harris ka zhbër avantazhin e rivalit republikan Donald Trump në pjesën ndërmuesit të klasës së mesme të shoqërisë amerikane, duke të rrequr banorët e periferive edhe ata me të ardhurat të mesme. Kështu tregon një sondazh analitik i dyshes Reuters Ipsos, që kur presidenti Joe Biden e braktis sigarën për rizgjedhjen më 21 korrik, zëvendës presidentja Harris ka marrë drejtimin e të dyja grupeve demografike duke ringjallur perspektivën e demokratëve në zgjedhjet e 5 nëntorit, edhe pse diferenca në garë mbetet e ngushtë. Zonat periferike që përbëjnë rreth gjysmën e elektoratit amerikan dhe janë multietnike kanë një rëndësi kyçe. Biden e mundi Trump në kontet periferike me rreth 6% në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Përpara tërheqjes së tij, Trump kryesonte ndaj Biden 43% me 40 në sondazhet e Reuters dhe Ipsos, në qershor dhe korrik, rezultatet e të cilve vinin në dukje nevojën për të rikthyer energji tek mbështetësit. Harris nisi ta mbyllte ndekun kur nisi fushata në korrik dhe i çoi shifrat 47 me 41% në favorin e saj, në radhët e votuesve periferik në sondazhet e bëra në shtator dhe tetor. Kjo sjell një lëkundje prej 9 pikësh në favor të demokratëve, sipas analizës së agjencisë prestigjioze të lajmeve dhe asaj të kërkimeve globale që intervistuan 6.000 votues të regjistruar. Gjatë të njëjtave periudha, Trump kaloi nga udhëheqja kundrejt Biden 44 me 37% tek qytetarët e klasit të mesëm, tek rënja 43 me 45% për ballë Harris. Shifrat në fjalë kanë një marzh të ulët gabimi prej 3%, por vlen të theksohet se një rëndësi të madhe për procesin elektoral kanë edhe zonat rurale ku ligjin e bëjnë republikanët.